Popo. Kadar be oluyor hay. Alter Scheiße. Твердо бой. О, бро! Уэ! О, вы слышите? Ага. Че, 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 Hej, kush e ka pushkin në mkatër të tëtë? Ja, ja, Joni, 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 vë zhuj! Va, va, shnallë, për të shkaj. A po dhe i së tamë të shku? E po, shku. Kan du edhe kanë të lotë teshat të dezertu, të i... Të i ke kanë lo... Teshat kanë plagos dy rajtarë, të katunit, nëjse... Dë persona civilin e plagos. Shatët Pantinit. Shatët Pantinit. Në në të asilë shumë, në të fa. Në të shuhim. Juk në në që ata në tonë.